Ky djali që ke përball, Belin Kılıçi, është marrë në 4 e gjysëm të mëngjesit, zvarr natën e 17 majit, është arrestuar, mbajtur në komisariat për 8 orë se kisha dalë për të protestuar jo për një tender, jo për një interestimin, kisha dalë për të protestuar në mbrojtje të teatrit kombëtar. Sot që flasim, jam i paditur nga inceneratori i Tiranës, nga pronarët në parajsa fiskale, Mirel Mërtiri, pjesë e mafjes së Plerave, për shpifje pse kam ngritur zërin që po vidhen taksat e qytetarve. Ti nuk e di që ti unë, kushdo që rrinë Tiranë, se nuk e di a jenë Bergamo, në Bergamo apo këtu, paguajmë 51.000 euro në ditë, për djegjen e Plerave. Dhe Tirana është një kryeqytet i mbytur nga Plerat. Unë kam qenë i proceduar para 6 muajsh penalisht nga Ministri i Arsimit, pse kam ngritur zërin në mbrojtje të interesit të studentëve.